Kishim fillu pikrisht me ju, a kona i fakt, a kona i informat, Glauko Njufsa, a veç që është spekulim këtë. Para që du të them është se spekulim nuk jetë, nuk mund tjetë në asë një mënyrë, për shkak se nëse i referohemi të kësaj situatës se krijuar atje në veri, pra që nga vitet viti i kalum, po edhe më për para, pra në linë e vazhdimësi kemi deklaru që grupet e caktuara të terroristëve serb po stërviten në Serbi, dhe tash nuk është asgjë e re, për shkak se institucionet e Kosovës kanë informacione që mbetjet e atij grupi të Radojçiçit po rigrupohen edhe po stërviten, po vazhdojnë të stërviten në Serbi, sepse ato janë të lira, nuk zhvillohet asë një procedur tjetër për pas asaj që është deklaru që Radojçiçja i kreu i tyre është në procedur hetimore, pa qka që ajë është i lirë, nuk është në burg. Dhe stërvitjet ndodhin me të vetëmin qëllim, pra që ata të në një moment caktuar të mësynë Kosovën, ashtu si që kemi po dhe vitin e kalum. Pra, kjo nuk do të thotë që ne po friksohemi, nuk do të thotë që ne po dëshirojmë të ngjallemi ndonjë panik apo diçka të ngjashme, sepse institucionet tona janë në krye të detyrës, janë duke krye detyrat e tyre, përveç grumbullimit të informacioneve edhe po i përgjigjen situatës se krijuar her pas here me sekuestrimin apo edhe arrestimin, sekuestrimin e mjeteve të ndaluara, armati, municione, kështu me radhë, por edhe ndalimin edhe arrestimin e njerëzve të dyshuar të cilët edhe janë marrë me vëmëtari kriminale edhe ka pra argumente që ata synohen që të përgadisin aksione sulmuese kundër integritetit dhe sovranitetit, paqes dhe stabilitetit. Prandaj deklarata e Konjufcës, zotit Glauk Konjufca, vetëm se është një konfirmim i atyre informacioneve që posedon Republika Kosovës dhe është një në një farë forme edhe një farë lloj alarmi për edhe për miqtan që të mos neglizhohet një gjë e tillë. Ne kishim vitin e kaluar, pra kishim deklarata të nivelit lartë, pra të deputetes Alisha Kërns, e cila në atë kohë ishte pra zë i vetëm, përveç institucionet Kosovës, të cilat në vazhdimësi e potencionin një gjëtë e tillë, por sa i takon aspektit të jashtëm, pra faktorëve të jashtëm, ishte zë i vetëm, pra nuk kishim dhe një zë tjetër i cili paralajmërën të për këto përgatitjet që bënin